Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në Natën Dhënë. Sot është e mërkurë. Ju jeni mësuar tashmë të gjithë që të mërkurën në këtë studio flitet më shumë për alt, më shumë për kulturë, më shumë për stil, ndryshe nga anët e tjera të fillimit deri të mesit javës kur ne flasim pak a shumë për aktualitet, mundohemi të prekim pak tema sociale, ekonomia apo edhe politik, pse jo, për të qenë brenda zhvillimeve të ditës, e për të qenë në korrent pak a shumë me çfarë ndodh. Sot atmosfera ndryshon pak në Natën Dhënë. Edhe pikërisht mbrëmjen e sotme, gjithë ju që na ndiqni nëpërmjet Ora News, po edhe nëpërmjet Radio Ora News në 96.7 MHz, ju ftoj të qëndroni për të marrë atmosferën për të përgatitur pak a shumë për fundjavën. Fillimisht do të flasim për një temë që unë mendoj femrat, po absolutisht edhe meshkujt janë shumë vëmendshëm. Pambarësisht se çfarë ndodh, e marrim apo se marrim statusin në Bashkimin Evropian, kjo është një çështje që mund të na preokupojë në nivel të përgjithshëm, por në nivel personal nuk besoj që ka gjë më të rëndësishme për një femër, po besoj edhe për një mashkull ditët e sotme se sa flokët janë korniza e fytyrës, janë korniza e portretit, janë shumë të rëndësishme, do të flasim pikërisht për tonë. Përgjithsi, por mbi gjitha për tendencat e 2013-s. Pranvera po vjen e sigurisht që tendenca ndryshojnë, qoftë në prerje, qoftë në ngjyrat e flokëve, në stilimin e tyre. Për këtë do të flasim me një specialist, ai është një parukier, po është shumë më shumë se sa një parukier, është një stilist i flokëve. Të paktën unë e konsideroj të tillë, zoti Ardi Borova. Mirëmbrëma. Shikosh, ka shumë njerëz, pavarësisht se ne mundohemi të prekim çdo mbrëmje tema të ndryshme, të cilat kanë interes të gjerë për një grup apo për një grup të caktuar. Besoj që kur flet për flokët, interesi është i të gjithëve. Nuk ka njerëz që nuk i intereson portreti i tij. Kjo është e padiskutueshme, biles shpeshherë më ndodh që me miq, klientët e mi ndonjëherë kur vonojnë për në kohë për të ardhur për të rregulluar, i gjej një batut pak a shumë sa për t'i prekur pak, dhe ta kuptoj dhe publiku, ideja është, unë i them, më duket se o i ke i gjithë pasqyrat nga shpia, ose i ke prish marrëdhënien me pasqyrën. Sepse nuk ka një i para se dali. Të mos shihet njërë në pasqyrë, dhe kjo, do i tjeti regu dhe kjo, bukur. Kuptohet, do shikohet për flokët, do shikohet dhe për pjesën tjetër. Por ne po i referohemi asaj pjese, e cila është aksesori kryesor, ku bën të mundur lidhjen e gjithë pjesës tjetër. Sepse femrat dhe meshkujt, në bazë të pamjes së tyre që kanë, në mënyrën se si stilojnë, si mbajnë flokët, i kanë të gjata, të shkurtra, të ngritura përpjet, majtës apo djatas, fillojnë dhe gjenë dhe pak kombinimin e veshjeve. Edhe në një farë mënyrë krijojnë edhe personalitetin e tyre në shoqëri. Pra, flitet shumë për mirë, ose dhe abuzohet, ose dhe keq kuptohet, kur bëhet fjalë për krijimin e një imazhi të caktuar. Shpeshherë, për shkakun, gjithë po ti pyesësh, i kanë qef, supozojmë të shohim ngjyrat e femrave, ngjyrat e flokëve. Bjonde, kuqe, karrot, violet, por pak janë ato të cilët guxojnë për të mbajtur pikërisht ngjyrat e ngjyrat që janë më të forta, që bien më shumë në sy. Për shembull, u ngacmova se po shikoja diçka në ke monitore, një vajzë ku i është bërë një gjetje, një koreografi do thoja unë. Pra, është punuar me këtë lloj ngjyra, janë dy ngjyra të cilat kanë formuar pastaj edhe atë një gjethe, një lule, një diçka, të cilën e bën akoma më atraktive dhe më interesante. Është shumë më stil. Pra, çdo gjë që bëhet me flokët ka një arsye fare të thjeshtë. Unë dua të tregj vëmendjen. Sot gjithë bota po rend drejt asaj për të tregjur vëmendjen. Statusi i Facebookut, Twitteri, ngado çdo njeri. Ti jemi në qendër të vëmendjes, jemi në sy të gjithëve. Në sy të gjithëve. Dhe pastaj se sa ne arrim dhe e përfaqësojmë veten me atë cilën, me atë imazh që kemi krijuar. Kjo është një çështje tjetër pasaj që duhet parë më thellë. Absolutisht. Por ne kujdesemi gjithmonë për pjesën e jashtme. Ajo që unë dua të them është pikërisht që moda kohët e fundit, si në flokë edhe në veshje, thuaj se i ka hedhur në treg të gjitha, të gjitha, të gjitha. Mendon sot nuk ka një variant ka që përjashton një tjetër. Janë të gjitha variantet mundshme. Dhe këtu fillon dhe vështirësia, sepse duke qenë se janë shumë, ti nuk din se çfarë të zgjedhësh për të kombinuar në të gjithën tëndën. Duket si paradoksale, sepse njerëzit njëri një kohë kur nuk kishin, kërkonin sa më shumë, tani ka shumë dhe shumë e vështirë të krijosh identitetin tënd, i cili duhet kombinuar dhe përfaqësuar me gjithë gamën tënde të mënyrës së jetesës, të përditshmes, të veshjes, të si sillesh,
ku punon, çfarë përfaqëson. Absolutisht. E gjitha këto me radhë. Shikon, ndonjëherë me femrat më shumë sepse ato guxojnë ti mbajnë më shpesh flokët e gjata, duke që në momente të caktuara të jetës së tyre kur duan të tregojnë një lloj revolucioni të brendshëm, mundohen ta shprehin edhe me pamjen e jashtme. Dhe shpeshherë më ndodh që edhe me mikesha të mia kur nuk janë mirë shpirtërisht, duhet të bëj patjetër diçka me flokët. Sa më gjeke thon, kur nuk janë mirë shpirtërisht. Kur nuk janë. Kur do i bjaj çik më cop. Kur janë me depresion. Thuhet, janë depresion, mos i çoj aq keq. Po thuhet kur ndryshojnë ngjyrën e flokëve kanë ndryshuar të dashurin. Edhe jo vetëm ngjyrën, edhe formën, edhe formën e flokëve. Shiko, sot parametrat ecin shumë më shpejt. Ndryshimi, fakt fal kjo dhe zhvillimi teknologjik, duke filluar mundësitë që ka një femër apo një parukier për të ndryshuar shumë shpejt një femër dhe për ta kthyer prapë ku ishte, qoftë me extension apo me paruke, apo qoftë duke lëvizur me formën, siç po flisim, apo duke lëvizur me ngjyrën, apo me stilin e të kapurit, bën që për një herë një femër të tentojë të provojë të tregojë vëmendjen ose të tregohet e një biles. Ndoshta mund të jetë duke na ndjekur edhe mikesha ime, e cila jo më larg se sot, po diskutoni dhe bëni revolucion. Jo, tha që mbas një jave un kam një sebeb, do shkoj diku, po kam qejf bëj një gjë ndryshe. Dgjoj, thash, un mendoj të bëj diçka kështu kështu kështu. Dgjoj, tha, dish problemi se kam hadha se po i duken burrë që ka dalë me dashnorën, tha. Edhe i thash un, po mirë mi thash, në këtë rast ti dhe e kupton. Ai vërtet si ishte, ti ishe mirë apo nuk ishe mirë? Po femrat e kanë këtë, duan të tërheqin vëmendjen her pas here dhe gjëja e parë që bëjnë është me flokët. Sepse është e vështirë të ndryshosh pjesë të tjera portretit sepse më kollaj se sa flokët. Atë nuk e ka në dorë. I duhet dikush, pa tjetër, për t'i ndihmuar, për të bërë diçka. Pjesën tjetër, pastaj, femrat e gveshje, e aksesorët që përdorin, apo të truku, fillojnë dhe ngacmojnë vetë, janë shumë më tepër partizane. Kurse të flokët i duhet pa tjetër, një mendim, një opinion, një specialist, pikërisht për të bërë kombinimin me pjesën tjetër. Por para se të arrim tek tendencat e 2013-ës, pranverës së 2013-ës, ke vite që punon, ke vite që e njeh pak a shumë realitetin shqiptar, duke marrë parasysh këtë lloj stili, mënyrën se si ka evoluar shoqëria shqiptare në këtë drejtim, guxojnë sot femrat? A sheh sot në kryeqytet të paktën femra në rrugë që kanë realisht modele, ngjyra flokësh, stile flokësh? Një, për memorien e gjithëve, unë kam një memorie shumë të mirë, përsa i përket këti 20 vjeçari eksperiencë timen, vitet më kulmore të guximit, vjen mirë keq ta pranoj, them nga buta dhëku, kanë qenë vitet 2001, 2002, 2003, 2004. Kjo ka qenë periudha kur femrat guxonin, shkonin ekstrem. Guxonin, donin të provonin gjithçka, çdo lloj ngjyre, çdo lloj varianti të mundshëm. Dhe ku unë atko, miqësisht shumë kolegëve të mi, shikoja që femra mjafton të sot dil në rrugë, hidh syt njerë, shiko sa nuanca ke. E do kuptosh se si është gjendja emocionale e shpirtërore. Financiare, po e them fund, pastaj po. Financiare, po edhe niveli i parukierëve apo i stilistëve të flokëve që janë vërtet. Aty dua ta lidh pak a shumë. Dhe ndodhi që pikërisht këto vite kishte një bum të jashtëzakonshëm, ngjyra, fije, gjatësira, forma të çuditshme. Mi po shikoja që kualiteti kishte filluar të humbte. Pra, tek gjithë këto eksperimente po shikoja një dëmtim, një flokë të dëmtuar. Dhe aty ku kisha mindësi, njoje në mini seminare që organizoja, në akademinë time, thoja, ju lutem shumë, e kuptoj shumë mirë dëshirën, pasionin e çdo njërit për të provuar, por kujdes me nivelin tekniko-profesional, sepse nuk duhet të largët dita ku do shikonin gjithë rrugët vetëm kokat zeza. Dhe në qofë se në njërit i kujtohet mirë, vite 2005-2006... Kokat zeza. Po mundoshin të riparonin, të rigeneronin mbreti i rrugëve, sepse njerëzit përfunduan shkova këtu mi dogji, shkova këtu mi prishi, kjo s'di me ly, kjo s'di me bë. I fus një boj vetë. Po, një flok i bukur, mbi të gjitha është një flok i shëndetshëm. Më thënë, kush parukier nuk e ka të shkruar me të madhe në memorien e vetë profesionale këtë gjë, çfarë do që të bëj, do t'i kthehet shumë negativisht. E kuptoj. Kështu që unë bëj gjithmonë një luftë mendimi, konsultimi me klientin tim në momentin kur ai vendos të bëjë një ndryshim. Dhe unë i them, ndryshimet do të bëhen për aq kohë sa ti flokët do t'i kesh të shëndetshme. Sepse ne nuk e kuptojmë që një flok i shëndetshëm transmeton shumë gjëra pozitive. Mjafton që një flok të patrajtuar, për një moment ta trajtosh
do shikosh që ngjyra ndryshon, jo se e lyeve, por pikërisht cualiteti dhe cilësia shkëlqimi, e flokut bërin, sepse ngjyra është nga drita dhe nga shkëlqimi. Në qoftë se këto dy element, fikim drita tani, duke i bardhëzit gjithë, ose si silueta. Nuk dallohen ngjyrat e flokëve. Pra njerëzit nuk e kuptojnë këtë. Janë specialistët ata që duhet bëjnë kujdes. Dhe sot është një detyrë shumë e madhe e gjithë specialistëve, e atyre që duan ta quajnë veten profesionist, se amator në vetvete janë të gjithë. Gjithë ditë merren me flokët, ditë bëjnë një formë, një gjë. Por profesionisti dallon, sepse profesionisti në mënyrën kualitative, si e trajton klientin, çfarë i rekomandon, çfarë produkti i përdor, si e përdor në një kontroll të rrept, atëherë ky quhet profesionist. Ndryshe do quhesh amator. Dhe profesionistët janë ata që sot janë shumë më të domosdoshëm se kur, sepse thash në gjithë të gamë të madhe produktesh, mundësish, ngjyrash, formash, idesh, ti e gjen veten të papërgatitur të thuash ku jam unë. Për të kombinuar veshje. Prandaj ke nevojë për mendimin e profesionistit, për mendimin e specialistit, që të mos lësh ti eksperimentosh çit modele dhe gjithë ngjyrat e flokëve, po të orientoj pak a shumë brenda atij spektrit të ngushtë ku mund të jesh. Kundra provave, sepse në fund fare ka prova me shumë risk, ka prova me pak risk. Dhe gjithmonë është ideja, duke ruajtur flokun, ti mund të bësh prova dhe për të kuptuar, ore, çfarë karakteri i ti nëse i ke flokët gështenjerët, brune, karot, violet, bionde, të kombinuara, gjatësia e mesme e shkurtë ose me shkallëzim, pra provat njeriu i bën pikërisht për të parë se kush nga këto imazhe i shkon më shumë. Kuptohet, në një sugjerim dhe në një rekomandim, provat bëhen gjithmonë më të lehta për të kaluar dhe bëhen dhe më graduale në kohë, sepse nuk mund të themi që një ngjyrë duhet ta kemi patjetër detyrimisht për 4 stinë të vitit. E kuptoj. Çdo stin trajtohet në formën dhe mënyrën e vet, sepse edhe garderoba nuk është e njëjtë. Për të vërtetuar se sa konkrete është kjo, mbaj mend një klientes time një herë, i bëra një ngjyrë shumë të bukur, i shkonte jashtëzakonisht, një bezh në bjonde, me disa fije të lehta, të përziera, të errta dhe të çelta, saqë vajti në Itali dhe bleu një peliçe që i bënte 3 milion lireta. Që ti shkonte me ngjyrën e flokëve? Si shkonte shumë. Kur u kthye, unë fakt nuk e dija që kishte bërë peliçe dhe kisha parë një nuancë tjetër shumë bukur dhe i them, do të bëj një nuancë fantastike. Çfarë do bësh ti thash? Po peliçen që bleva unë ku ta çoj? Do të shkonte të binte një peliçe tjetër gjë. Kështu që dua të them që është e vërtetë që floku është një aksesor i cili duhet trajtuar me shumë kujdes në lidhje me karakterin, personalitetin e personit, me çfarë i vesh, me çfarë i si sillet pra ato që thash pak më përpara, në mënyrë që të jemi sa më pranë dhe të jetë sa më e lidhur çdo gjë. Jo, qo, floku tregon, floku besoj tregon shumë. Kur themi floku, mënyra se si është, qoftë i stiluar, qoftë i lyer, tregon pak a shumë sa koket merresh me veten, tregon sa i guximshëm je për qenë transgresive, sa do të jesh në qendër vëmendje, sa tani po ti sa në rregull e ke raportin me veten, si ke raportet financiare, tregon shumë gjëra. Shiko, sot njerëzit ndoshta pak e din, shumë e din, shumë nuk e din fare që historikisht parukerët kanë qenë një pjesë shumë e afërt e të gjithë shtresës së lartë të popullsisë. Kjo për arsye sepse të gjithë ata që kuronin flokët, po flas këtu e 600, 700, 800 vjet më parë, ishin niveli më i lartë i shoqërisë. Sepse ata duhet ishin të tregonin me anë të pamjes së tyre, të veshjes, të flokëve, hierarkinë, klasën që i përkisnin, shtresën shoqërore për sa i përket nivelit të titujve apo të pasurisë. Shumë kohë më vonë, le të themi këto 100 vitet e fundit, ka filluar që kjo të jetë një fenomen social, ku gjithë njerëzit kanë mundësi të shkojnë në një parukeri. Nuk besoj që ka njerëz sot që nuk shkon tek parukeri. Rralla po shpesh, kjo është tjetër gjë. Ja pret flokët gruaja në shtëpi për shembull, por edhe ajo mund të jetë një le të themi një amatore e parukerisë sepse e ka qef edhe e ushtron si profesion. Ose s'do që bashkëshorti të shkojnë në një salon. Po nuk besoj që ka më të tillë sot në shoqëri. Ata që më ndjekin mua për shembull e kuptojnë se për kë e kam unë. A e kuptoj që ka histori personale. Gjithsesi, sot në parukeri kërkesa dhe nivelet janë rritur jashtëzakonisht,
dhe mua më vjen mirë, sepse për hir të së vërtetës ne jemi një popull që e duam të bukurën, që e kërkojmë të bukurën, që përpiqemi gjithmonë në një mënyrë në një tjetër ta përfaqësojmë, ta bëjmë tonën. Un kam lëvizur shumë në shumë vende të botës dhe më vjen mirë që ne renditemi si një racë e bukur, do thoya un, me kemi dëshirën për të qenë gjithmonë të kuruar në pamjen tonë. Dhe unë gjithmonë mundohem të jap këshilla për të qenë sa më i dobishëm për gjithë ata që na ndjekin në mënyrë që mos të bëjnë gabime në zgjedhje. Gabime në zgjedhje të cilat më pas sigurisht do t'i vendosin në kushtet që nuk do t'u pëlqej as vetja as. Pra, gjithmonë rekomandoj mos të bëjnë vendime të nxituara të tipit sot do shkoj dhe dua që flokët i bëj të shkurtra apo nga të zeza ti bëj bjonde. Apo nga bjonde t'i bëjtë zeza, nuk ja rekomandoj. Alojnë brënda ditës nga ekstremi në ekstrem. Pra, këto kalime janë, nuk janë të mira, janë ca bypasset, do më thënë, cilat lejnë pasoja në individin, do më të bëjnë në nëzitime si për. Unë gjithmonë, pandaj fola pak më përpara, mundohem ta njoh në tipologji mirë klientin, qëfar kërkon, qëfar do, ku është, ku do të shkoj, qëfar do të realizoj me atë, në mënyrë që t'i knaqë sa më shumë shije dhe gustot, dhe bëj performancën time. Dhe në fund të mbeten të gjithë të kënaqur. Dhe në fund të mbeten të gjithë të kënaqur. Sot të gjesh gusto për të kënaqur gjithë është pak e vështirë. Na është hapur çik si shumë punë. Por thash, janë këta profesionistë të cilët janë ata në fund fare që vendosin ose arrin të transmetojnë atë çka ti i kërkon. Shpesh ndodh kjo që defekti më i madh midis një parukeri dhe një klienti është kjo që dikush kërkon diçka, ai tjetri dëgjon dhe bën atë që di. Duke i treguar klientit që... Kjo është një çik një mos rakordimi të dyve, do thoja unë, sepse bën mirë që klientin të adgjosh me vëmëndje dhe në fund çfarë i kërkon dhe brënda kërkesës të vësh profesionin për të realizuar maksimalisht. Edhe pritshmëri të mos i risi shumë, mos të presi diçka tjetër më pas të shohi diçka tjetër, sepse ajo trauma kur ti she jo atë që doje është e vështirë. Klientët janë nga më të çuditshmit, do, për shembull, të vjen me imagjino të vi një mashkull me një gjatësi flokësh 2 cm, e thot nuk dua të ndryshoj shumë. Nuk dua të ndryshoj shumë. Po do më mi priti po mos ndryshoj shumë, po çan ndryshojën me 1.5 shkurtimi, o do të qet tull, domethënë që të quash ndryshim ose. Domethënë ose ka vajza, femra, që vinë dhe thënë, shiko, duaj një ndryshim shumë, pa, po ti mos pipri. Mos më ndryshoj gjatësim. Me mos më ndryshoj gjatësim. Atere, dhe më këtu, duhet ty në filozofia, dhe më duhet ty forma, në gjyra, duhet ty në shumë gjyra tjera, por që dhe ajo duhet ta kuptoj, fundit fare, se kush është ajo gjëja. E duhet jetë e qartë, paka shumë, qoftë edhe mendimin e specialistit për të kuptuar. Më të vështirë janë ato që nuk e kanë qartë se çfarë duan. Po sigurisht, se ajo duhet të kuptosh e të gjesh çfarë është duke kërkuar. Zakonisht ardhi i shohim sezon mbas sezoni, një periudhë flok me fije, një periudhë flok të bardha, platin, pastaj shumë ngjyra, baluke, flok të shkurta, flok mesatar, ku do të jemi këtë pranverë? Pra, më vjen mirë që me informacionin që ke, më rendite në një kohë shumë të shkurtër, shumë variante. Që do të thotë, ajo që thamë në fillim të misionit, pra kemi të gjitha janë në treg. Çfarë ka ndodhur? Gjithmonë moda ka patur pjesën e tendencës. Pra ajo që bën tendencën. Ajo që është në rreshtin e parë. Tendenca funksionon në këtë formë për gjithë ata që janë duke na dëgjuar. Tendenca del në një periudhë të caktuar. Në qoftë se është një tendencë dhe tendenca gjithmonë zgjasin. Një vit e gjysmë, 2 vjet. Tendenca ngacmon tregun për nga do shkojë. Po të vëmë re, kohët e fundit, para 4-5 vjetësh, tek femrat, po dhe tek meshkuj, filloi qethja në mënyrë prerja e flokëve, në mënyrë të fuqishme, undercut. Pra, shkurtimi shumë i pjesës poshme dhe e gjatë pjesa e sipërme. Në qoftë se do të shikojmë sot, tek meshkujt, undercut është shumë i fuqishëm, biles është ngrejtur më lartë, por ka lënë shumë të gjatë pjesën e sipërme. A, kuptoj. Kur stilohet për para, mbrapa, majtas, djathas, le themi është këthyre paka shumë moda e viteve 20-50. Por ka një ndryshim, sepse në 20-50 ishin gjithë të ruar. Meshkujt po dëshmëre tani janë gjithë me mjekër, pra kanë filluar mjekrat. Është një tendencë. Akoma nuk është bërë mod, është një tendencë. Dhe në qëse tendenca zjatë më shumë se një vit e gjysmë do të thotë që e shumë shpejt do bëhet mod. Njerëzit
do imponohen aq shumë sa që janë të detyruar të bëjnë atë. Në mënyrën e tjetër, tendencat o zjaten dhe bëhen mod ose vdesin shpejt. Kjo për të kuptuar nga gjithë. Dikush thot sot, por sot kush janë tendencat? Po vjetre, u kalua nga prerje dhe shkallëzime të forta dhe rallime të forta, si që thash, nga ndërkati, tek pjesa e sipër me e gjatë dhe shumë e rralluar, tani kemi kaluar si tendencë, flas gjithmonë, tek prerje geometrike të fuqishme, jo më me shkallëzime të forta, po kemi një flok të plot. Dhe të prerë, dhe të, nuk mund të them drejt, kemi asimetri, po, kemi volume. Në me thënë, me vija të drejta, jo me shkallëzime që vinë. Jemi në qikë më linja neoklasike, do t'i quaj e onë. Dhe, por lëvizim e ngjyrat. Ngjyrat janë bërë shumë, vërtet floku është këthyre në një aksesor shumë fuqishëm. Kombinimi i ngjyrave, e temi të bazave të erta, duke futur blue elektrik, apo viol elektrik, ose dhe jeshile të forta, kanë bërë tendencë. Balukja, e shkurtër, gjysëm e gjatë, shumë e gjatë me flokë të shkurtra, pra edhe kjo një lloj asimetrie, edhe kjo ka bërë tendencë. Pra vjetre tendenca të flokëve, letemi me prerje të plota, jo me shumë shkallëzim. Kjo nuk do të thotë se ato që i kanë me shkallëzim të shkurtra, rrëmuj, nuk janë në modë. Jo, ato janë nuk janë në modë. Nuk janë tendenca e vijës parë. E vijës parë. Pra, si që thash tek meshkujt që vjetre, pikërisht ajo gjatësia, në qofë se filloj me atë prerjen mohikan para 4-5 vjetëve, me atë kreshpër në ashtu, u lëviz tendenca dhe u zbut kreshpa, filloj, u bë flok i gjatë me rallim dhe krife majtas, djatas, pra u bë diçka më e butë, më softe dhe, ose me viz në anë, ku një piesë është gjatësi e shkurtër dhe duket, pasaj e gjatë është në kraun tjetër, pra vjen re këto tendenca. Përsa i përket fijeve, ka lëvizur teknika dhe mënyra e përdorimit të fjeve. Kishte 2-3 vjetë që përdorej shatushi, i cili doli si tendencë para 3 vjetëve, doli më për para, po filloj unë dje masivisht në Europë para 2-3 vjetëve, dhe filloj dhe hyri këtu këne dhe kemi dhe sot, që unë e quaj tashmë e kalën pjesën e vetë të tendencës, sepse tendenca ka dalë diçka tjetër. Ajo që vinte rënja erët dhe majat e qelta. Kërkohet, është diçka shumë e bukur, shumë interesante, unë e rekomandoj, e sugjeroj, e bëj, e përshtas, por ajo që është sot në tendencë është diçka e kundërt. Është baza e çelët dhe fijet janë të erta. Majat erta. Majat vinë duke u erësuar. Pra është një kombinim alternativ, e kundërta, i cili kërkon të bëjmë një sofistikim dhe një kujdes midis ngjyrës së lëkurës dhe ngjyrës së flokëve. Duhet gjetur tamam ajo përshtatja, dhe sepse dihet që kur lëkura fillon dhe merr ngjyrë, pra vjen vera, kuptohet që flokët kanë tendencë të bëhen më të çelta. Sepse bëjnë ato kontrastin e bukur, midis lëkurës edhe lëkurës. Pastaj kush janë ngjyrat të cilat zgjidhen pikërisht për të krijuar tendencën e këtyre nuancave, ajo është gjithmonë pra në trendin e përshtatjes, por teknika është kjo. Teknika e tendencës dhe trendit është kjo e cila vjen për këtë vit. Më shumë femra apo më shumë meshkuj kanë filluar të fillojnë ta ushtrojnë tendencën edhe ti provojnë tendencat e pranverë 2013, po themi? Shiko, dediku alternativa e femrave për tendencë shumë e madhe se sa alternativa që kanë... Kanë më shumë mundësi, më shumë flokë, mund të luajnë, mund të luajnë me stilimin? Femrat kanë shumë mundësira për të zgjedhur për të qenë në tendencë. Ngjyrën, gjatësin, formën, meshkujt kanë një mënyrë. Kjo bën që meshkujt t'jenë më afër për të qenë, sepse meshkujt o janë o s'janë në tendencë. Pra, kush bje, o do bëj diçka që t'jetë në tendencë, ose do bëj prerje normale. E është shumë i diferencuar. Kështë e femrat kanë mundësira që mund mos bëj prerje, po bën ngjyrën, zjedh formën. Meshkujt shumë me stilimin mund të luajnë pak, pra, po, e kanë, me dhe flasim, sepse me gjithë se vijet re sa herë promovohen ngjyra tek meshkujt, qoftë fije platini, qoftë fijet e naturale të leta, por nuk është se kanë gjetur shumë teren, pak
është bërë dhe nuk flasë në Shqipëria. Edhe nuk kanë gjetur edhe shumë shpërndarje, kanë betur, nuk janë bërë shumë populore. Është akoma, meshkujt janë akoma le temi retro. Nuk janë bërë metro në 100%. Kurse femrat, kuptohet që alternativa, mundësia dhe ato që ka tendenca ofron për një femër, janë shumë. Që detyrimisht bën që një femër me një detaj, jo me 3, 4, 5 detaje, po qoftë me një detaj hyn në tendencë dhe thotë, unë do hy vetëm me ballukën, për shkak se me formën. Nuk do hy me ngjyrën, nuk do hy me shkurtimin, por do hy me diçka. Për ato që kanë flokë të gjata, edhe nuk eksperimentojnë dot, edhe nuk janë tek pjesa e tendencës tek prerjet, po e përjashtojnë pjesën e ngjyrave. Stilim, kapje flokësh, do të ketë aksesor në flokë këtë pranverë, këtë verë, ripa, shalla, çfarë? Gjëja më kryesore, ato nuk ikin ndonjëherë. Ato mund t'i përdorësh në pranverë, në verë. Robe banjo, syze, shall, do të janë set. Janë set, nuk ke pandashme. Ashtu. Ideja është kjo, një flok i gjatë, bukurin, e ka pikërisht tek gjatësia dhe shëndeti. Janë dy elementet më kryesorë që pikërisht ajo bukuria e një flokut shkurtër është pikërisht ajo mënyra, linja e zgjedhur, kurse tek një flok i gjatë është gjithë shkëlqimi dhe shëndeti. Dhe shëndeti. Në qoftë se janë këto dy element, i ke gjithçka, sepse me shkëlqimin dhe shëndetin vjen dhe ngjyra. Pavarësisht se ajo është natyrale, apo është karrot, është bakri, është bionde, e rëndësishme është shëndeti. Qofse është shëndeti. Mirë, këtu mund të bëj një nënvizim të vogël, që bionde në platin, gjatësia e mesme, të drejta ose kaqurela, është deri në pjesën e sipër të shpatullave. Jo më të gjata. Më të gjata, jo. Unë është them, pamundur sigur të duken aq të shëndetshëm. Kokë, se nuk sepse ka kuptim. Sepse floku fillon duket që ka ngurtë cilësinë. Ka, domethënë shumë e vështirë që një flok ai gjatë i bardhë duket i bukur. Dhe domethënë duket i bukur natyral, flas. E kuptoj. Shumë i bukur mund të jetë karrot ose domethënë ngjyra ekstreme jo. Extension? Shiko, extensioni sot kanë evoluar shumë në teknika, në mënyra, janë shumë të njohur extensionat me adeziv ose tufa të mëdha me një vendosje, por që rrisin dëndësin dhe volumin, dhe volumin, kryesisht praktike me kapse, vjen hiqen, që mund të flesh rehat, pa qenë e bezdisur nga flokët që ti ke shtuar gjatë ditës. Por duhet të jemi gjithmonë shumë të kujdesshëm që un e kam quajtur që në 2001-2002 parukeri nuk duhet të bëjë mutacione, që do të thotë degenerime ose devijime teknike për shkak të një zjatje. Për shembull, vjen dikush me një gjatësi flokësh 10 cm dhe ti bën flokë gjata 50 cm. Gjithçka duhet të ruaj margjin e natyralitetit. Kjo është një gjë që qesharake, që unë për shembull nuk ta bëja dot, sepse do i vija një parukë të tërë që duhet flokë gjata, po jo vetëm extension e një flokë kaq shkurt. Sepse do të ishte shumë e qartë që kjo ishte, ky ishte një modifikim. Është, po them modifikim qesharak, se mund të bësh modifikim, po e, po, e bën natyral. E rëndësishme është që mos të bjerë në sy e para si modifikim. Domethënë modifikimi ndoshta të nën kuptohet apo kujdesem tek ajo që zgjedhim, ë? Tek ajo që duam të transmetojmë, sepse është e kuptueshme që dikush që vjen për të ndryshuar ngjyrën, stilin dhe formën, kërkon fort të bjeri, të tërheqë vëmendjen, të bjeri në sy, ndoshta të reflektojë pikërisht atë karakterin, atë tipin, atë natyrën që shikon, unë jam kështu. Unë nuk mund të jem ashtu. Unë duhet të jem patjetër detyrimisht ky. Brenda këtij formati, brenda kësaj. Brenda kësaj kornize. Është vërtet ajo që njerëzit të cilët kurojnë flokët, kujdesen flokët, janë njerëz të cilët investojnë kohë, para, dhe shumë gjëra të tjera, pikërisht për të patur atë nivelin e caktuar që jo çdo njeri ka një model dhe ka një ngjyrë dhe dita mbaj. Faleminderit Arde Borova. Kemi mbritur në fund pjesës parë. Shpresoj që të kem vlejtur për të gjithë ata që na kanë ndjekur. Nuk besoj që nuk ka pas vëmendje, të paktën nga ata që kanë qenë përpara ekranit deri tani. Unë shpresoj që të kem qenë sa më i dobishëm për gjithë ata që na kanë ndjekur, në mënyrë që këtë pranverë verë të fillojnë dhe sa të hapet pak koha, të vinë me vrap për të ndryshuar dhe për të thithur dhe për të provuar ato tendenca. Edhe është kënaqësi në fakt që në momentin që koha ndryshon, edhe fillon pranvera, ngjyrat e tjera, gjithë atmosfera e ndryshimit të stinëve,
të shoqërohet, pse jo, edhe me një pamje të bukur në kryeqytet, qofshin fytyra vajzash apo djemsh, të ofrojnë për gjithë ata që do të shëtisin në kryeqytet në pranverë një pamje të bukur edhe që është brenda tendencës, brenda modës. Pak publicitet. Jemi rikthyer, do të flasim për fotografi, do të flasim për një ekspozitë që është akoma e hapur, ka ditë që është hapur në Muzeun Kombëtar dhe kemi të ftuar Babe Bira, ata janë të dy fotograf dhe janë pjesë e kësaj ekspozite, po sigurisht janë pjesë e përditshme e punës tyre është fotografia, e shohin gjithçka ndodh në realitetin shqiptar, sidomos jo vetëm tani, por në 20 vitet e fundit, edhe për shkak të diferencave të moshës edhe ndryshimit të brezave që përfaqësojnë nëpërmjet objektivit të aparatit. Janë Gani Xhengo dhe Erdi Xhengo. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. E nisim fillimisht me ekspozitën që është hapur para pak ditësh në Muzeun Kombëtar. Rilindje në sheshin Skënderbej, është titulli i kësaj ekspozite. Pse kjo ekspozit? Pse tani, zoti Xhengo? Do të kemi mundësi edhe në përmjet materialeve që do të na ndihmojë regjia, do të na i vërin dispozicion, të shohim pak a shumë se qëfar përmban ekspozita. Ekspozita u hapë me datën 22 mars, është me rastin e fitores demokracisë ta quajmë, me 22 mars 1992 dhe në këtë përvjetor, Ministri Zoti Bumqi kishte idenë që të përgatite një ekspozit e cila u bërë në bashkëpunim me autorin, Qiamun, edhe me ministrin. U hapë në Muzeun Kombëtar, historik, u prit mirë, ekspozita është mjaft e mirë, është komode, edhe është në hollin e muzeut, ka dhe një prezantim shumë dinjitos edhe në hyrje të muzeut historik, dhe ekspozita ka për qëllim që të sjellë në memorien e shqiptarëve atë periudhë një çik të vështirë të ndryshimit të madh historik, domethënë të kalimit nga një epokë në një sistem tjetër. Dhe ekspozita këtë e dokumenton nëpërmjet fotografive të rreth 20 fotografi që i përkasin periudhës së diktaturës ose të fundit të do me thënë nga vitet 90, që nga 89 janë bërë disa fotografi. E tregojnë paka shumë fotografik subjekti i tyre ndryshimin. Juve po shikoni një fotografi. Kjo është njëra prej fotove. Është një foto. Është një këmbë zbathur. Ajo është thembra e një gruaje kooperativiste që punonte me bel, punojt në bujqësi, duke e kthyer tokën me këmbë. Dhe aty janë disa gra që punojnë, por detaj i kësaj fotografie është, si të thuash, përfaqësim i asaj mënyrës së të punuarit në ar nga punonjësit e bujqësisë të atyre viteve të mëparshme. Nga thëmbrat. Ajo të shi, ajo shprehet shumë se kaq, sepse është në një farë mënyrë dhe artistike. Juve po e vini re, për shembull, që është e plasur thëmbra. Ajo të regon që keni vënë në re, ose mund të keni parë edhe në përfilma, po që kur ikën ujë, që ka zbaticë, korja e tokës, plasaritet çajet, edhe aty i ka ikur lëngu asaj të shkretës. Kjo është pra ideja që jepe, do me thënë, punës së vështirë. Njërës të tharë nga gjithë. Punës së vështirë në ratë parë, po kini parasysh edhe mënyra ushqyërjes e tjera, se si ishin gratë në atë periudhë, dhe kujtojmë shumë mirë, dhe mund të kujtojmë edhe sot, se si janë gratë, për shumë. Sot gratë shikojnë makjajit, pak më parë kishin për flokët. Kurse atere kishim veshje për zborin e grave dhe kishim veshje për puntore me kombinosha. Është një periudhë ajo që është mirë të kujtohet, të sillet në memorie me pak fotografi. Janë 70 fotografi në ekspozit, por fotografit janë përfaqësuese, sepse është tematika e gjerë dhe ekspozitës, po aty përfshihet për shembull ajo periudhë që thamë e kalimit e viteve 90, pastaj vjen pak më pas në dhjetor, vjen se si u ndryshua kjo situatë. Kjo është një foto tjetër, po shikoni ju, është datës 23. Një ditë mbas 22-shin, mbas ishte shpallur demokracia. Është 92-shin. Do me thënë, më 90, me 22 u votua, kurse me 23, tani ajo që shikoni ju është me 23 në sheshin Skënderbej. Dhe
Në qoftë se do të vazhdoja për ta shpjeguar një çik të plota të përmbajtjen edhe të ekspozitës, mbas 10-orit 90 vinë ngjarjet pastaj që ndryshuan gjithçka. Janë fillojnë me 80-or, që është përcaktuar edhe dita e rinis, data 80-or, dhe pastaj vinë ato ngjarjet e tjera që janë dokumentora me fotografi, është shpallja e pluralizmit që është bërë në qytetin Studenti, është krimi edhe shpallja e Partisë Demokratike edhe më pas e Partisë Republikane dhe domethënë pluralizmi solli disa parti. Fillimi i pluralizmit solli disa parti në jetën politike. Zoti Xhengo, ju atëherë keni qenë fotograf i lirë, i atashuar në ndonjë institucion? Kam qenë fotoreporter i Agjencisë Telegrafike Shqiptare. I ATSH-s dhe puna ime pasqyroi pothuajse në gjithë shtypin shqiptar të asaj kohe. Edhe në shtypin periodik që ishin revistat, edhe në shtypin e përditshëm që ishin disa gazeta. Por puna jonë, domethënë, pasqyroi edhe nëpërmjet panaireve jashtë, ekspozitave që bënim atëherë brenda vendit, revista e tjera. Domethënë, ishte një, mund të them që ishte një industri sektori i fotografisë ATSH-s për propagandën. Muloheshin me fotografi ngjarjet kryesore, jo vetëm me evenimentet ambasadat, por domethënë edhe këto foto standat që bëheshin për të gjitha institucionet e vendit, të rrethëve, të qendrës etj. Kjo ishte puna jone atëshme, që ishte mjaft e përqendruar dhe përfaqësonte punë ATSH-s ishte zëdhënëse e shtetit shqiptar dhe bënte propagandën me fotografi si brenda vendit ashtu edhe në botën e jashtme. Dhe ne si fotoreporter të institucioni kishim krijuar një eksperiencë mjaft të pasur në drejtim të profesionit. Po, sot kanë kaluar 23 vjet pak a shumë nga 21 nga data 22 mars. E kuptoj, po nga kjo periudhë ndryshimit atëherë kur realisht filluan ngjarje të cilat ishin absolutisht të rëndësishme atëherë, po janë edhe sot e kësaj dite të rëndësishme për historinë e Shqipërisë. Sot këto foto që ju i keni shkrepur atëherë në punën tuaj të përditshme besoj janë një pasuri e madhe apo jo? Është po pasuri në kuptimin moral të themi se ose profesional. Profesional, po jo në kuptimin financiar. Absolutisht në kuptimin profesional, sepse ndoshta nëpërmjet këtyre fotove sot mundohesh të kuptosh edhe ke mundësinë të kuptosh e të vërtetosh kush ka qenë, si ka qenë, çfarë ka ndodhur. Ndonjëherë janë shumë domosdoshme foto të tilla. Këto, domethënë, ndoshta jo vetëm, po themi për djalin tim që po e ndjek baban e vet në profesion. Ky e ka filluar punën befasisht, nuk doja që të merremi këtë. Po unë nuk kisha mundësi të shkoja në Prishtinë me 17 shkurt të 2008-s. Çfarë ndodhi atje? Aty ishte shpallja e pavarësisë së Kosovës. Dhe në momentin e shpalljes pavarësisë. Ja besova ishte një dimër i acartë. Atëherë ka shkuar Erditi? Ja besova djali sepse nuk shkoja dot vet. E kuptoj. Edhe nuk kisha besim se do ta bënte, po për çudin time ai e bëri shumë mirë atë. Çiko, jam shumë kurioze, kur në këtë periudhë, kur ju keni shkrepur këto foto, Erditi sa vjeç ka qenë? E keni marrë me vete atëherë? Jo, nuk e merja, nuk doja t'ja jepja profesionin tim, në fakt. Edhe ky studioj për gazetari, po e ka pëlqyer duket edhe tani me atë shërbim që bëri atje, unë ndryshova. Ke besim. Sot e kësaj dite ke besim tek Erditi. Tani edhe reportazhin e bën. Dhe puna jonë, ne nuk jemi fotografi, jemi fotoreporter. Fotoreporter. Sepse ky ka studiuar për gazetari, në fakt. Është brenda të njëjtën logjikës lajmit. Të njëjtën teme. Erdit, kur vendose, kur e ke marrë për herë të parë aparatin në dorë? Përveç se besoj e ke parë në shtëpi. Me aparate jam rrit, i kam pas gjithmonë aty në shtëpi, edhe me imazhin e fotografin. Fotografin jam rrit, po edhe vetë nuk e kisha për qëllim që të bëhesha fotograf. Studiova gazetari dhe kisha marrë drejtimin për edhe punoja si gazetar. Po qëlloj kjo puna e Kosovës, më qoj babi atje, edhe si me gjitha vetët. Ishte momenti i parë që e ke provuar vetën? Si profesionist. Si profesionist, e kuptoj, absolutisht si profesionist. Si profesionist, po aty që era parë edhe u lindi pasioni mi disme edhe fotografisë, gjitha vetën, jam apasionu që atërë edhe... Po ndjek gjurmët e timetit.
Si ndihesh? Mirë, shumë mirë. I qetë, kam se ndonjëherë edhe nuk e gjen rrugën. Je në kryq edhe hë puno këtu, po nuk e gjeja, kam ndryshuar shumë punë. Do të thënë je gjithë kohës në dilemë. Kam qenë nuk e gjeja veten, kam provu shumë punë edhe nuk e gjeja veten. Që kur mora aparatin, që kur bëra shërbim, e kam zgjidhur, e gjeta rrugën. Në fakt, jeni dhe, ka për hobi këtë punën time të fotoreporterit është duke e bërë, se kemi bërë edhe reportaje, kemi shkuar në jug, ku ka vende të bukura, kështu që kemi pasuruar arkivin që kemi ne, se përveç historisë ne disponojmë edhe një arkiv për natyrën dhe për pothuajse të gjithë vendet, ato gjeografike, vendet tonë. Shqipëria është e dokumentuar me pjesë të saj, më do me thënë, se në arkivin tuaj. Kemi. Dhe ky ka për hobi fotografinë e dasmës. Nuk e di sepse e ka pëlqyer atë, por i bën fotografit e dasmës albume që ndoshta edhe në Europë apo edhe në Amerikë nuk bëhen aq cilësor. I shtyp në Itali, i përgatit. E ndihmoi edhe unë. Po e ka treguar edhe aty aftësi artistike për çiftet që i fotografon, që bën vetë fotografi artistike, i çon në vende të trashëgimisë kulturore, e çon çiftin në vende të bukura të natyrës etj. Dhe shoqi edhe ky e pëlqen shumë atë punë, po dhe çiftet kanë mbetur jashtëzakonisht të kënaqur. E kuptoj, por është shumë e rëndësishme për një çift të ketë një fotograf që ti besoj ditën më të rëndësishme të jetës, a? Patjetër. Ka filluar dhe po e kuptojnë edhe po e vlerësojnë, ka ardhur momenti. Është se dolëm nga tema në temë, po miq që jemi. Te dasma është dhe reportazhi brenda, përveç artit, ngjyrave etj. Ka dhe kryesore, ka reportazh, ka regji brenda, ka është goxha ndërlikuar, duket kështu e thjesht në kur thu dasma, po ka shkrihen shumë zhanre të fotografisë brenda dasmës. Fotoreporter që dokumenton ngjarje, momente të rëndësishme siç ishte pavarësia e Kosovës, fotograf i natyrës, i vendeve të ndryshme, fotograf eventesh të tilla siç mund të jenë dasma apo gëzime të tjera familjare që janë shumë më personale të njerëzve që janë subjekt i këtyre fotografive, ku e ke gjetur më shumë veten? Dasmë. Aty. E bëj me shumë qefë. Do e bëja edhe pa pagesë. Aq me qefë kam, pëlqen, ka. Aq shumë të pëlqen. Janë njerëz që janë të lumtur, ka çlirojnë energji pozitive, ka emocion. Edhe janë të gatshëm. Po, është ti përdorësh si modele për ti. Është një farë sfide në farë mënyrë se çdo gjë ndodh shumë shpejt, nuk e ka kohë, vendet janë limituara dhe me vërtetë duhet të bësh diçka të mirë në aq kohë dhe në aq mundësi sa të jepen. Un kam vënë re që synon emocionet. Ah, emocionet e njerëzve. Dhe sjell njerëzit shumë të emocionuar, ngarkesë. Ka sjell gjëra shumë të veçanta. Domethënë mua më ka krijuar. Ja, e lëm për një emision tjetër ndoshta. Se po skalojmë në reklam. Po, gjithsesi, Erditin besoj e njohin shumë në tregun e atyre që janë të interesuar për fotografët apo që e njohin pak a shumë fotografinë dhe fotografët që janë sot në treg privatisht, por edhe jo vetëm, por mbetemi pak te ky te ky aspekti profesional i Mirfield, tek ekspozita për cilën po flisnim, Erdit ke marr pjesë, se ke ndihmuar kam ndihmuar nga ana kompjuterike. Se un fotografi normalisht kam qenë 7-8 vjeç, nuk kam aty, po e kam ka nuk është kur për të bërë atë ekspozitë ka shumë punë mbrapa, kornizat, editimi fotove. Janë gjithë detajet që ndoshta një sy ndoshta edhe një i pastërvitur se ndryshe i shef babi, ndryshe i shof unë, ndoshta jap edhe i mendje si për selektimin, për të sjell diçka dhe të re, diçka që e shof nga syri si i ri. Edhe për t'ju përshtatit çik të gjithë brezave. Megjithatë janë në përgjithësi përveç një pjesë artistike, kryesisht janë foto janë historike dhe flasin vet, nuk është se kanë nevojë për është momenti që momenti historik që i tregon pak a shumë të gjitha. Kjo foto që jemi duke parë Zoti Xhenga. Është në lidhje me atë që pyetët pak më parë Erditin, ne plotësojmë njëri tjetrin. Domethënë unë nuk bëj dot pak të tani, sepse ky jo vetëm ka një qëndrim kritik ndaj disa gjërave, domethënë që unë ndoshta i konceptoj pak me të shkuarën, kurse ky i koncepton me modernin, me të sotmen. Por edhe në përpunimin e fotografive në kompjuter, në përgatitjen e tjera. Dhe ekspozita është një produkt
i bashkëpunimit. Absolutisht një bashkëpunim. Kurse kjo fotografia që po shohim këtu, ajo është pëllumbi, është duke pirë ujë dhe ka titullin Etje. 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 Edhe është e vitit 1991, në kohën kur shqiptarët kanë pas etje në të gjitha drejtimet. Për çdo gjë. Po, që rrinim në paradhe tjera tjera. Pra dhe uji ka pas mungesë, ndoshta ka edhe sot akoma. Çështja e ujit është stabilizuar, por Etja është titulli që është shumë kuptim plot dhe Etja e pëllumbit. Pëllumbi vetë simbolizon paqen, uji simbolizon jetën. Bile është edhe uji i bekuar nga Zoti thuhet. Domethënë pa ujë s'ka jetë. Pra vetëm me dy element, ajo fotografi e kompozuar aty është shumë në shumë mesazhe, shumë domethënse. Shumë e kuptim plot. Dhe si kjo ka dhe fotografi të tjera, për shembull fotografia e rënies monumentit. Edhe momenti ajo, i rënies bustit i diktatorit, Enver Hoxhës. Edhe ajo është një fotografi shumë e kompozuar, shumë fotografi kuptim plot, sepse midis krave të një puntori me xhinse, përfshihet rënja e bustit, por edhe disa qytetarëve që po erëzojnë. Pra është një fotografi profesionalisht e tillë që tregon fundin e simboleve komuniste, pa ka brenda përmbysjen, por fillma saj dhe qytetarët që shpërthejnë fotografin tjetër. Në fotografin tjetër janë qytetarët që shpërthejnë dhe janë ngritur ata në piedestal. Ra nga piedestali diktatori dhe në piedestal u ngjitën qytetarët. Qytetarët të cilët e përmbysën regjimin. Të cilët kishin qenë të mposhtur. Është një fotografi, por është një fotografi që lexohet dhe thot shumë, tregon shumë ideologjikisht, politikisht, profesionalisht, artistikisht, është e goditur. Ajo ndoshta në atë, të themi, në atë tension pune që kishte atë ditë në sheshin Skënderbej, ajo në midis krave të atij puntori që unë kam marrë dhe unë kam shëtitur gjithë demonstratën, i kam rënë rreth rrotull, dhe në atë moment ajo mund të jetë rastësi, por ama është edhe shumë e gjetur dhe sikur të ishte rastësi. Pra, edhe porositur nuk do të ishte një fotografi aq domethënëse, sidomos për atë ditë. Erdi, cilat pëlqen ty nga këto fotografitë e ekspozitës së Lilinde në sheshin Skënderbej? Cila është ajo që ty që nuk e ke jetuar atë periudhë me atë lloj domethënie që ka pasur për babain tënd? Periudha e fotografive nuk mund të veçoj në një fotografi në veçanti, po bloku i fotografive të periudhës diktaturës që shprehin si kanë qenë shqiptarët para 20 vjetësh, ato të gjithë me një model flokësh, të gjithë veshësoj uniform pa ngjyra, foto pa ngjyra. Ministri të situatën të mirë, të skamje, edhe ashtu ka qenë e vërteta. Dhe na ndoshta edhe brezit ton i bën mirë që ta shohin si kanë qenë. Edhe vetë reflektojnë edhe njerëzit që si kanë qenë para 20 vjetësh edhe sa shpejt kanë ecur, kanë evoluar. Edhe sa gjëra kanë ndryshuar që janë radhët e bulmetit. Janë burgjet që nuk e di sa mi të burgosur e në lidhje me këtë mund të bëj një koment. Patjetër. Ndoshta mund të jetë çik politik. Por ta bëjmë. Ta bëjmë. Ato, do më thënë kjo ekspozit paraqit vetëm periudhën 90-92. 90-92. Neve e dim, dhe më thënë, ja, ka aty disa dhe afërsisht me moshën time, ka disa qytetarë aty. Po, e dim që ato vitet mbas 75-s, dhe më thënë, kur partia e punës u prishe edhe me kinezët të fundit, atëherë e filloi një periudhë shumë e vështirë për ekonominë shqiptare. Ishte ajo kriza e tmeshme asaj periudhe, ku nuk gjeja asgjë në dyqane. Ishte shumë e vështirë. Dhe ajo të shoj deri në ekstrem. Dhe në vitet 90, bugjeti ishte zero, çdo gjë ishte gati në humner nga pikma. Dikush tha në një qeveri që 6 ditë buk kemi. Pra, në kjo situatë ishte shumë e vështirë. Dhe ne sot, për shembull, kanë kaluar vërtet 20 vite, dhe në këto 20 vite, ato arritje që janë shumë domethënse, por për shkak të ende të vështirësive që ekzistojnë akoma, paragjykohet një çik në mënyrë ndoshta edhe jo realiste, ato arritje që janë bërë, ju duken shqiptarëve të pamjaftueshme, sepse
sepse ka ende vështirësi në rroga, në punësi, edhe të themi në standardin e përditshëm. Absolutisht. Ka vështirësi shumë, akoma. Të gjithë do donim të ishim shumë më mirë se çemi. Sigurisht, pra, një pensionist me 200 ca mijë lekë është për të qarallin. Por, ama, po ta shikojmë në përgjithësi se ku ishim, se çfarë trashëgimi e kishim ne nga regjimi i kaluar dhe si erdhi ndryshimi i sistemit politik, atëherë duhet të bindemi që ato ndryshime që janë realizuar janë mjaft pozitive, mjaft pozitive, edhe arritje shumë të rëndësishme si në aspektin politik, për shembull, antarësimin NATO, heqja e vizave e të tjera, infrastruktura, rrugët e tëra. Se thot opozita, për shembull, e dëgjova kryetarin e opozitës në Korçë, që thot këtë atë sla shumë, por ama premtime nuk ishte. Ajo programi i tyre, slogani për një rilindje, sepse edhe unë e kam rilindje. Rilindje në sheshin Skënderbej. Në sheshin Skënderbej, po kam edhe një album me titull Rilindje, që e kam botuar në 96-ën. Pra unë rilindjen e kam konceptuar atëherë, sepse studentët këtë kërkonin, liri, demokraci, dhe kërkonin edhe të shkojmë në Europë. Aktualisht pra jemi në Europë, sepse po shkojmë pa viza, pa probleme. Edhe një farë mirëqenje në një pjesë të mirë shoqërisë është arritur me ndërtim, me shtëpia, etj. Dhe e bëra këtë lloj komenti për të qenë realist dhe për të qenë të ndershëm me veten edhe me të tjerë, domethënë, të mos nisemi nga një propagandë e cila synon marrjen e pushtetit për interesat veta, domethënë partitë pak a shumë në këtë linjë shkojnë. Por ne shqiptarë duhet të jemi realist pra të çka është bër dhe duhet të jemi përsëri të vetëdijshëm dhe realistë dhe pra të që duam të arrijmë. Shkoj, jam kurioze të di edhe me që ju kam të dyve sot në studio, jeni Ate Bir, fotoreporter, Erditi është edhe gazetar, po në fushën e fotografisë pak a shumë jeni në të njëjtën linjë. Përveç konceptit, fotografia, si ka ndryshuar nga brezi i zotit Gani në brezin e Erditit, në teknik, në koncept, në gjithçka, në mënyrën se si ajo realizohet sot? I takon Erditit. Erditit, besoj e njëtë teknikën e vjetër. Erditit punon me digital, kurse unë kam punuar me manual, me film. A punon do sot me digital? Sot pa tjetër, por sot që të punosh me digital... Më mirë me digital, apo më mirë me film? Jonida, me digital, thë dhe Erditit. Punosh me teknikën e sot me shkomoditeti madhë. Është po thuaj se një loj. Është shumë i përparuar në krasi me manuali. Po preferon atë të filmit, sa i përket cilësis, ndjesis? Jo, është me i avancuar. Digitali. Është me i avancuar, digitali, nga çdo pikpamje. Edhe ajo ka vlerat e veta, por digitali është shumë i përparuar, si teknologi. Eta shpjegoj dhe Erditi digitali. Sa ndërhyet sot në një foto, Erdit? Ajo është në dorë të fotografit. Në varet nga fotografia, që zhani është. Për shumë të fotot të reportajin, nuk është se ka shumë nevoj të ndërhyshte në gjyrat e këshu. Ka rëndësi që ka brënda. Edhe me celular, po ta shkrepësh, ka vlerë i fotografia. Nuk ka rëndësi në gjyra, po... Po... Unë me... Desha me u këthi pak të puna filmit, që... Po... Mos më basim ka. Digitali është perfekt, është shkenc, është fjallë e funit, i bën vetë logarit aparati, nuk ka nevoj të filmi... Të rishë, të masë është të kronometrionizësh, të gjitha. Besoj që ka evoluar jashtëzakonisht shumë fotografia në Shqipëri, sidomos nga periudha 50 vjeçare e komunizmit që nuk ma do mendja të bëjë fjalë për art, atëherë çdo gjë ishte politik. Edhe nuk ka pas liri, njerëzit s'kishin mjete, s'kishin aparate fotografik. Tashi ka liri dhe eksperimentojnë, gjenë veten. Shef fotograf ka shumë të afirmum, po ka dhe të rinë që kur hynë me frymën e, duke pas dhe mundësinë digitali që alëson punën, besoj që ka evolu jashtëzakonisht shumë. Edhe po të krahasosh me fotograf të huaj, ne jemi shumë, kemi më shumë imaginatë më duke ta, jemi më shumë, nuk di që emrit i vej, foto jashtëzakonisht shumë bukur, artistike. Ekspresionist. Shumë bukur, mendoj që ka evolu shumë fotografi. Êshtë e thjesht sot t'jesh fotograf? E mbi gjitha t'jesh fotoreporter? T'jesh fotograf është shumë e thjesht. Mjafton të marrësh i aparatë edhe thuj jam fotograf. Duhet pak talent? Kjo është fjallë e fotograf. Pastaj që t'kallosht në shkall tjetër, t'kallosht të fotoreporteri, fotoreporteri do dhe pak kultur nga ana
gazetaris, po themi, ose nga ana historis, apo për të qujt artist që është akoma një shkall më lart, duhet bashkohen shumë element bashk, që jo të gjitha janë të fituara, janë edhe duhet të lindura, të jesh edhe i talentuar që pjesë të talentit. Po në fotografi të ndihmon shumë intelektit, kultura. Sa më shumë kulturë të kesh, aq më thjesht e ke për të kuptuar cili është momenti që duhet vendosësh. E koncepton çfarë do të bësh, e kompozon edhe sa më shumë bagazh të kesh, sidomos nga letërsia, është aq më mirë është për fotografinë artistik. Zoti Xhengo, ekspozitën e përbashkët kur do ta hapni të dy? Që do të ketë punë edhe tuajat, edhe të Erditit. E keni menduar? Ndoshta Erditi mund të vijë me një ekspozitë të vetën. Të vetën? Ndoshta në gjinin e në zhanrin e dasmës. Aha. E ke menduar Erdit? Sepse unë shoh që kemi në arkivin e tia që mund të jenë rreth 100 dasma të zgjedhura të mira. Dhe vetëm me ato sikur ose vetëm me një çift që ka bërë këtu në Firenze, po themi, mund të bësh një ekspozitë shumë dinjitoze. Pavarësisht se ka ajo interes financiar apo jo, po të duash që të tregosh të tjerëve se çdo të thot një reportazh dasme apo një album dasme, mund ta bëjmë, domethënë unë do të kërkoja një Erditi që ta bëjmë një ekspozitë për atë, kurse unë mund të bëj ekspozita në këtë fushën time gjithnjë. Gjithmonë në linjën e historisë, në linjën e historisë, duke pasur parasysh edhe arkivat që ju keni. Edhe natyrës, edhe arkivat që kemi. Faleminderit. Përsa i përket trashëgimisë që jemi babe birë këtu, është me interes, mendoj që ndoshta jo vetëm për fotografinë, po edhe në profesionet të tjera, është me interes kjo kalimi i profesionit, nga ati tek i biri, te pasardhësi, sepse po të shkonte Erditi tek një profesionist, qoftë ja shtetit apo në një shkollë apo për fotografinë, nuk do të mundet të mësonte dot aq shumë sa ka mësuar me pak kohë prej meje, sepse ndryshe është qëndrimi im. Unë për shembull diku edhe mund ta vlerësoj ndonjëherë, por në përgjithësi unë e kritikoj me qëllim që ai të avancoj shpejt. Dhe ky ka shkuar shpejt në drejtim të profesionit tim, po kështu mund ndodhë edhe në profesionet tjera. I merr sinqerta edhe sekretet e profesionit. Logjikën, se ka logjikë mbrapa, nuk është çdo gjë spontane edhe e momentit. E mbi të gjitha, në momentin që rritesh me profesionin e një prindi, ndoshta pa e kuptuar, ti e ke marrë informacionin, ndërkohë që i e rritur edhe ajo është bërë pjesë e formimit tënd. Unë ju falenderoj, ne kemi mbritur në fund të kohës për bisedën e dytë dhe ju siguroj që do të jemi përsëri bashkë në momentin që do të ketë një eveniment tjetër, do të jetë një ekspozitë dhe ju kujtoj të gjithë teleshikuesve që ekspozita Rilindje në sheshin Skënderbej është akoma në Muzeun Kombëtar. Do të jetë në Mosgaboj dhe për 10 ditë. Faleminderit zoti Gani Xhengo, zoti Erdit Xhengo. Faleminderit juve. Shkëputemi për pak publicitet, të nderuar teleshikues, më pas qëndroni sepse pas publicitetit në pjesën e fundit ne do të flasim për muzikë. Do të vi krejtësisht një atmosferë e veçantë muzikore dhe do të rikthehen tre miq të natën vonë. Po ishte shumë mirë në live. Jemi rikthyer, po besoj të gjithë ju që ndiqni natën vonë edhe që ndiqni të mërkurat në natën vonë, që jeni më shumë të interesuar për bisedat që ne bëjmë për artin. Nuk besoj keni haruar Sokol Seido, saksofonist, Erion Medha, kitarist dhe Emiliano Dhima, bateri, janë rikthyer edhe një herë. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. I kemi pasur të ftuar para pak netësh kur po flisnim për një koncert jazzi që do të mbajnë në Akademinë e Arteve në Mosgaboj. Koncerti ka përfunduar dhe ka përfunduar në mënyrë më të suksesshme të mundshme. Dhe ata rikthehen sot edhe njëherë për përshtypjet e atij koncerti. Kishte pasiguri si përpara çdo lloj evenimenti artistik, si kaloi? Bukur që e the pak më parë suksesi herë para. Rikthim në studio këtu të juve, prapë ju falenderojmë që jazzit i hapi dyert, prapë për të mira flasim, në disa gjëra të tjera të mira, performanca e muzikantëve, fantastike. Jemi duke e dëgjuar në sfond ndërkohë, është pjesë nga... Kjo është So What, pjesa e dytë. Pjesë nga koncerti, nga çfarë është luajtur atë natë? Është live, incizimi, regjistrimi, M Studio, pas produksioni i Emilianit, por të vim tek shkall-shkall elementët, van dhe prezantimi dhe teksti. Përshëndes Balbona Imamin,
Mikeshën, aktoren që ka shkruar një tekst fantastik. Për të prezentuar... Për të prezentuar, plus prezentuesës Adela Mancaku, pasaj që dha të vetën, Free Media Studio për regjistrimin. Njësër elementës tjerë që komponent që influencuam për së mbari. Për suksesin, për suksesin e këti koncerti. Suksesi, naturisht, ngellet përsëri brenda kuadrit të jazzit, të audiencës jazz. Nuk mund të flasim rock ose nuk mund të flasim ato... Për një muzikë që është shumë më populore, bën shumë më shumë njehon për te i dyerve të... Kështu që në këtë kontekst qëndrojmë te kjo e vërteta që është dokumentuar, është regjistruar dhe për ne vlen, jo vetëm për publikun, po vlen për ne si muzikant si një dokument ballafaqimi nesër pas nesër, aty ku ne kemi edhe synimin për të ballafaquar me jashtë kufive dhe... Është vendosur një tool e rëndësishme në gjithë murin që ne duam të ngrem përsa i përket kultivimit të kësaj lloj muzike të jazzit, apo jo? Erjon, si ishte koncerti? Shumë mirë, unë ndava shumë një kënaqur, se shikonej si edhe unë mbushëm plot shpresa për të ardhmen e jazzit tu në Tiranë. Mendoni që pas këti koncerti ka vënd për jazz në Tiranë? Ka teren të mirë për jazz? Besoj se po. Po duhet akoma punë, duhet akoma më impenjim për muzikantët që fillojnë të interesohen për këtë gjanër, që bashkëpunojnë me njëri tjetrin rreth parë, që t'ja transmetojnë publikut. E kuptoj, Emiliano? Nga ta njësë. Unë dhe dhe ta njësë, ja do kapësha të ka jo. Pa siguri, emocion, në fakt pak siguri nuk ishim fare, ishim shumë sigurt. Kur i bëm në skenë, kurse emocion po. A dhe këta e tregun dhe gjatë lojës, në dinamikët tonë gjatë pjesës, qoftë në pjesët balladë që ishin shumë sensibël, qoftë në pjesët me beat, me shumë energjit, fort, pati dhe reagimit nga publiku në çdo moment, edhe që koncerti pati shumë mirë, pati shumë emocionë. Publiku ndërko? Nga të dy palët, pati emocionë. Dhe në një që luajtëm, ne në fakt ishim fokusuar të ajo që luanim, po dihet, dhe me thënë, është një ligj i pashkruar që kur një muzikant fokusohet dhe jep të gjithë energjinë e tij në muzikë, këtë e transmeton, është e padiskutueshme, e transmeton ke publiku dhe do ta marrë sigurisht mbrapsht atë. Nuk mund të humbas në terë. Asnjëherë. Rruga është e drejtë për drejtë. Kështu që doli shumë mirë koncerti. Për sa i përket pasaj pjesës tjetër të muzikës jazz të se sa këtu në Tiranë, unë mendoj që pse kontaktet e para me Tiranën, që unë kam jetuar dhe jashtë, kanë qenë nga vitet 2002-2003. Atëherë kanë qenë edhe pak përpara kanë qenë këto fillesat, por kanë qenë me hope, kanë dalë, kanë hiqur, kanë dalë. Në jetë dhe duen vetë muzikantët të punojnë shumë fort. Në që se do referojme të kë, si me thënë majët e botës, të muzikantëve aty gjithmonë në komendet e tyre, thojnë në që se të japim 10 pikë, qëfar do bëshin në 10 gjera, 9 punë dhe 1 fatë. Duhet të punojnë. Unë të e rekomendojnë gjithë muzikantëve që meren me muzikën jazz, edhe pse është një muzikë jo shumë komerciali, por shumë cilësore për ata që merren me muzikën, sidomos ata të parët, do të ketë një nivel tjetër dhe pastaj ajo reflektohet dhe tek zhanrat e tjera. Kështu ndodh në gjithë botën. Zakonisht të gjitha këto. Çka muzikant në Shqipëri sot për sot nuk është se ka pak në të gjitha drejtimet. Edhe pak a shumë gjithë janë munduar të gjejnë veten qoftë rrafshin komercial etj etj. Flitet shumë për muzikën sot në Shqipëri, flitet në përgjithësi keq për mënyrën se si muzika po zhvillohet, me çfarë po ushqehen njerëzit me nivelin e muzikës edhe me llojin e muzikës, por nuk e di vetë muzikantët, pse nuk janë të interesuar të bëjnë një muzikë të vërtetë. Ndoshta është e vështirë të merresh me jazz, të duhet të punosh shumë e të mos marrësh gjë pas, është një investim shumë më i madh në ditë të tilla. Unë do të thoja edhe pse kam qenë shumë vite shkëputur, por kam biseduar me kolegë Shqipëria ka pas një problem shumë serioz në pas 90-s. Dhe në vitet, do të thoja, 97, 98, dhe më thënë 98, 99, pati një vakum të madhë. Ne e dim shumë i që dhe
në 90-ën kanë qenë festivalet e atëshme, ashtu, po kanë qenë çdo gjë ka qenë live. Kjo gjë, kjo traditë u fshi. Po thuaj se fare, do të thënë dhe ekzistonte ca dasma apo ku diun ca evente kështu shumë familjare, po jo të të variantit koncerte, muzika moderne iku. Muzika live vdiq, do të thënë u quajt shumë retro, shumë demode në atë kohë, në fillimet e ndryshimit të sistemit. Edhe kështu që kjo tradit pati një vakum të madhe dhe ta shqipori fillon për sëri avash-avash, sidomos me disa dhe nga kanale televizive të mëdhaja shqiptare që kanë futur, e shumë që kanë bërë që kanë futur, muzika live. Muzika live është në gjithë botën, më kam jetuar edhe në Amerikë, është diçka që nuk e zëvendëson dot asnjë. Do të thonë njeriu nuk e zëvendëson emocionin e njeriu, nuk e zëvendëson dot asnjë aparatur tjetër. Sado elektronike moderne të jenë, ku duhet që pushtymi buton e punojnë vetë, ku duhet, po jo. Emocionin e atij që luan nuk e zëvendëson asnjë. Edhe muzika live besoj është një lloj muzike në çfarëdo lloj rryme që ta aplikosh, nuk del nga moda ndonjëherë. Asnjëherë muzika live, domode ndoshta del ajo e paralizuara ose ajo e panivelit ose ajo mediokre ose diçka tepër komerciale për përfituar shumë shpejt në një kohë shumë shpejt gjëra të shumë pa punë dhe pa përkushtim, si tha edhe Emiliano. Kështu që sërish vim tek ajo që na takon ne si profesionistë që si muzikantë që të përkushtohemi në çdo rrymë. Për shembull, është bërë përpjekje këtu në muzikën rock, nuk Elton Deda ose do të thonë janë emra që kanë spikatur dhe kanë investuar. Kanë investuar. Kështu që pse tek xhazi? Po ja, pra edhe tek xhazi, do të thonë përveç regjimit që u stopua, filluan muzikantët. Këto 20 vite, do të thonë. Por jemi në një periudhë tjetër, mund të them tani, periudhë ballafaqimesh, periudhë masterash, kanë mbaruar mastera, kanë ikur. Standardi është rritur shumë. Në qoftë se do të bësh muzikë, do ta bësh në nivelin ku realisht konkurrohet sot për sot, në Europë apo qoftë edhe brenda mesqinjit. Për shembull, ta bashkangjisim me realitetin e këtij koncerti, këtë çka po themi është që është regjistruar. Domethënë kjo ka munguar dokumentacioni. Çfarë është bërë? Nesër pas nesër do kërkohen. Ose kjo shërben si pikë referimi dhe për ata brezat e rinj që të paktën të kenë një, në qoftë se ne jemi kaq avanguard, ndoshta mund të jemi 50 vjet, 60 vjet para me këtë që kemi bërë. Nuk e di, po mund të jetë edhe kjo tjetra ana vlerësuese e vlerave se vi prapë koncerti pa ana shkaduar bisedën me juve, zoti Nagim Krajka. Nga legjendat e Filharmonikës në Melena Atia ne morëm një nga pjesët. Do më thëmë dhe vlerat e dikushme i morëm dhe e ribëm në mënyrën tonë. Edhe kjo është një risi dhe vlerësim vlerash ku dhe ne njohim atë qka, na një dhe ne më pas ajo qka dhe ne bëjmë. Andaj dokumentimi edhe vendosja në periudhat caktuara, në vëndin e duhur, të gjërave të dura, shërbejnë më pas për breza, si që ka shërbyer ju punë e zotit Krajka. Ka dhe një risi tjetër, vides, kjo koncert se për tregun shqiptar, nëse do konsiderohet një CD audio, atë çka po dëgjoni më shpara, është mbledhur një CD audio, tani ajo do dalin në formë një albumi. Domethënë sot ai koncert mund të jetë në dorën e gjithëve si një muzikë e vërtet e luajtur live jazz. Dhe s'ka jazz, nuk ka album jazz dhe nuk ka kuartet. Domethënë është edhe për sa i përket formës është diçka e re, por ne si muzikantë nuk konsistojmë te kjo tani se është e re apo çfarë sije. Ne gjithmonë merremi me rezultatin. Ajo na intereson se nesër pas nesër dhe ne vetë dëgjojmë atë çka kemi bërë dhe e kujtojmë që diçka të realizuar, diçka të bukur, edhe do bëhem prapë, do ribëhen gjëra të tjera përsëri. Dhe vi natën vonë vim edhe në Tiranë. Ne nuk kreshtëm me kaq, ne vazhdojmë. Dires, sot ndoshta na keni kapur pa përgatitur, po nesër për ne fillon live, fillon nesër pas nesër prapë. Baroma do ketë miqtë e vetë që do vinë të gjënë jazz. E kuptoj, do me thënë tani ju do të vazhdoni do të ketë regullisht muzik jazz. Pa tjetër, vazhdojnë aktiviteti që për ne është edhe atë që ka i ofrojmë qytetit tonë dhe njerëzve, por edhe praktik për ne. Që nesë pas nesë të jetë punë të sërish për të ribërë gjëra tjera, por pikë fillimi kryesor, si që ja u thashë pak më parë, është që kjo CD është një dokument që ne na çon për te kufive, sepse duhet dikush ta përfaqësojë. Shqipërinë dhe jashtë në një festival jazz,
Po kjo mund tjetë një temë paksa për të ardhmen, që mund të flasim. Se... Festivalet e jazzit, kur zhvillohen dhe kur zhvillohen? Ju besoj jeni interesuar kur do t'jeti radhës, do t'mer një pjesë, nuk do t'mer një pjesë, tani që e kemi një CD dhe tani që e kemi një mënyrë se si dokumentore. Ato që ka bëjnë këtu në Shqipëri dhe ato që ka bëjnë një ashtë, që kanë datat e tyre për kace dhe në njëherë nuk është një problemi madhë për të lidhën e menazherë këtu që na dërgojnë adhës. Sepse sot interneti funksionon, prandaj mua më intereson dhe ky material, ky dokument, kjo CD. Tani gjërat janë më të thjeshta, tani mund të përfaqësohesh. Seriozisht, një produkt si duhet. Mund ta paraqitësh ku don. Do të thënë ke diçka në dorë. Nuk mund të shkosh vetëm me fjalë. Ka një pjesë tjetër në mos gaboj, edhe regjia mund të na vojë në dispozicion. Ndërkohë që ne e dëgjojmë, edhe e shpjegojmë pak a shumë çfarë është kjo pjesë. Po kjo është pak më lart me audio. Po dëgjojmë me audio, so vaje duhet. Ka një ato çka dëgjova pak një sekuencë, më thon që të bëhet fjalë, për atë i bie ti atë sovat. Ja Cold Dark Time. Apo Cold Dark Time është kjo. Tu këtu jemi te Cold Dark Time, një histori kështu se kanë titujt, kanë edhe historik në natyrë këto. Tu bëhet fjalë tamam për natën vonë aty ku shishet verës i vjen fundi. Edhe kanë gjetur një mënyrë të prehur kështu callback time ata, por që ka një histori të tillë, siç ishte edhe Sovati. Pak më parë kur dëgjojmë Sovat është ka qenë Miles Davis, trompisti bashkë me Herbie Hancock, që janë nisën përpara se dinin një koncert, i bashkëvizitim mbrapa kuintave, edhe diçka i thot ai Milesit, edhe Milesi atje ja kthen kështu, Sovat, e kështu pastaj. Edhe kështu i ngeli Sovat. Ngeli, domethënë kështu dhe u bë. Por bazohet tek improvizimi. Dhe atë çka jam i kënaqur është se përveç miqve, kolegëve që kam këtu, na mungon edhe basisti Kosova. E përshëndesim. Na mungon Kosova, e përshëndesim. Po ka qenë këtë ditë. Si po ka qenë këtu dhe sot është duke lozur rock sot. Ah, sot është duke luajtur rock. Sot, megjithatë, ai do na ndjeki edhe nëpërmjet internetit, sepse duket ky emision. Jemi live. Kështu që edhe në internet edhe nuk në mund të ri pa falendëruar atë, ka dhënë një atmosferë dhe ka dhënë shumë. Ka dhënë, domethënë, kur e japin vetë vlerësimin të parë të këta njerëz që kanë eksperiencë, vetë muzikantët, kjo është një e para, ajo çka ne kuptojmë vetë njerëz, çka kemi bërë. Dalim nga për te dhe shikojmë çfarë. E kuptoni vetë, domethënë se si ka funksionuar. Është ngjizur grupi, mund ta quajmë një grup të konsoliduar mbas suksesit të këtij koncerti? Unë prapë vazhdoj të jem shumë i kënaqur. Po, me vërtet është ndërsa, unë e kam pritë shumë këtë gjë, kam dëshiru shumë që të luja me një grupë, me një kuartet jazz, edhe më dje shumë mirë, se me kolin... E ke kërkuar më përpara, Arion, të kesh një kuartet të gjesh tre kolegë, tre muzikantë, dhe ka qenë e pa mundur? Jo, po thuj se pa mundur, tentativat kanë qenë që u kemi qenë në akademi, sa kishem bërë akademin, aty u njoha me dy miqë të miqë, njërë ishte flautist, tjetër ishte kontrabasist, dhe aty të që dojë që në ato ditë erdi një big band nga Gjermania, në shtoj hovin për këtë punë dhe fillun pjesën e para të duke lujtë, një stil bossa nova. Por mbeti pas aty? Pasaj caj misione, morën pjesë, po të më abet është para 7 vitesh, edhe tentum ca lokale, për ishte shumë vështirë. Ishte shumë vështirë? Shumë vështirë, në ratë parë me ne nuk e kuptonim si duhet menaxhu vetja menaxhoj këtë punë. Po prap, ja ku jemi. Po sot besoj jeni të qartë se si duhet funksionoj një kuartet apo ndoshta një grup jazzi në mos qoftë me 4 persona. Po, besoj se po. Sepse gjëja e parë që duhet kuptoj një muzikant është kuptoj vetën. Kuptoj aftësitë e tij, mundësit e ti që të shprehet. Pastaj vjen në kontakti tjetër me bashkëpunimet. Në këtë rast ka qenë bashkëpunimi i jon. Edhe kjo është kryesora. Pastaj gjykimi është tek suksesi është tek publiku, tek ajo që ti lun. Çfarë publiku kishte ky koncert? Mosha mesatare, pak a shumë, pambarësisht se ju keni qenë shumë përqendruar tek pjesa performancës. Përqendruar kanë qenë çik kështu profile dhe në ambasadat e akredituara janë. Mund të flasim me ambasadorët, domethënë të gjithë të huaj që jetojnë në Tiranë. Ambasadat se kishte një problem, kishin. E kuptoj. Të huaj, audiencë huaj, në fakt.
dhe audiencë shqiptare, grup moshat në ndryshme, por kryesisht pak dhe më të në ata të pjekurit, ata që arrin në fakt ishin jo, pak edhe të përgatitur. Jo, adoleshent, ata që në me të janë në fazën e rritjes akoma. Njerëzit ishin të përgatitur që ato digjonin. Kultivuar. Dinin, dhe më të në repertorin ishin njërë se ajo Shoqata Syri Blu i Zotit Besim Petrejta kështë e bërë punë me lajmërimet edhe me këtë. Gjë me këtë pik, do më thënë, paka shumë publiku ishte i përgatitur. Por, angthi ose emocioni jo në ishte, thash, do më thënë, se bazohet të improvizimi, kjo muzikë dhe sa do jepnin dhe qëfar do jepnin, se të dokumentojë më pas. Por, e bukra që se pas ti koncerti, ne jemi mbledhur natën pastaj, e kemi festuar kështu, Edhe na kanë dalë disa. Besoj kemi qenë më shumë se sa ka. Kemi një gjë bun aftë koli në shpinën e tij. Regjia dhe kameramanët tani të Marubit këtu na erdhën se ata u morën me video e koncertit del së shpejti dhe ajo është bërë një film reportazh shumë i bukur. Ne kanë kapur ne para pas kuintave gjatë provave, pra kanë përjetuar me ne, si thon çdo hapasapi, por dhe bukur që se të nesmen e kishim live. Pastaj në Baroma aty ku luajmë edhe ishte mbushur, vinin njerëzit tani, domethënë të interesuarit, ata që s'kishin qenë koncert, edhe na kanë impresionuar shumë se prapu krijuan një atmosferë, domethënë aty e kuptova që nuk mund të reshim dot pa problem, nuk mund të rim dot pa. Mbeti për inerci. Nuk krijet, do vazhdoj patjetër. Kjo, Les Erjoni na u impresionua shumë aty saqë tash sot do bëjmë dashuri erë. Të ndodhe në një gjë këtu, dhe se e kemi pak të ndje shumë djadi në qumë këtë gjë. Qëka po, nuk mund tjetë muzikant të përqej ka shumë gjazin e të mos jetin ndjeshëm, a? Artizm, nuk besoj që të gjithë ndjeshëm. Pjesët, të gjithë elementet e kuartetit janë më pak të ndjeshëm, apo jo, Erion? Pyti. Emiliano? Po ti si mendon, ti? Sa ndjesi ke për ne? Ju mund ta kamufloni më shumë ndjeshmërinë, po kjo nuk do të thotë që jeni të ndjeshëm. Jo, nuk thash që jemi të ndjeshëm. Jemi të ndjeshëm mbase dikush është edhe më shumë se Erioni. Dhe kjo pjesa. Kam burë kur duam ta kalojmë kështu me angjecin mund, do të thonë atë çështën e ndjeshmërisë. Për ta hequr vëmendjen nga vetja. Jo, më tepër në sens. Ja, ne në momentin që ne luajmë muzikë, ndjerim tingull muzikor, domethënë kemi atë momentin ton atë të shprehurit nëpërmjet muzikës, nëpërmjet tingullit muzikor. Edhe kështu që kjo nuk, domethënë, është e pashmangshme që ne mos jemi të ndjeshëm, sensibël. Gjithsesi unë gjithmonë them, ne shohim mendoj unë që ne artistët dhe veçanërisht muzikantët, se artistët janë dhe piktorët edhe aktorët, ne shohim çik në këmbëshërim ndryshe jetën, nëpërmjet sepse tingulli muzikor është një diçka abstrakte, i vetmi arti është pak abstrakt, mos them që jo pak, por është abstrakt. Dhe diçka që me tingull muzikor mund të imaginosh, parafiturosh se cili nga spektatorët në këndvështrimin e tyre. Mund të futesh në gjendje të caktuara. Dhe jo njësoj, kurse një pikturë të gjithë shohin edhe shohin atë, është ashtu, të gjithë shohin njësoj. Kurse tingulli muzikor dikush që ndigjon parafituron breakdate-in, dikush malin, dikush udhtimin, kështu që... Emocioni kristalizohet në përmjet tingullit. Absolutisht. Ka nevoj Tirana për muzik të vërtet, për jetën e natës, për muzikën live, si e shihni ju jetën në Tiranë, jo natën, ditën, nga komunikimi që keni me njerëzit, duke sikur janë pak kështu si të rënd, të pa frymzuar, në njerë edhe të pa Tirana për njerëzit, se unë... Kur them Tirana pa njerëzit nuk ka kuptim. Me gjithë njerëzit brenda. Pikërisht ne muzikën e bëjmë pikërisht për ata njerëz edhe kanë shumë nevojë për muzikën. Edhe për këtë lloj muzike. Ky orientimi që ka ndodhur pak a shumë i audiencës, se jo se duan, siç tham edhe për historikun e xhazit, një herë tjetër që xhazi është luetur në 1935 këtu. Nuk është një muzikë. Kjo përderisa ka pasur muzikantë që e kanë lozur, ka pasur edhe audiencë që ka dëgjuar atë. Edhe që e ka pëlqyer. Kështu që vim tek publiku i sotshëm. Mendoj që sikur këta të rinj të hapin pak internet, ndoshta të dëgjojnë ato idhujt e parë të xhazit, siç dëgjojnë në rock dikur edhe ashtu. Ne si muzikantë, më tepër për kushtim, ndaj një rrymë, edhe mediat, nga ana tjetër, pak më tepër propagandë për këtë rrymë muzikore, fillon edhe bëhet më dashur, fillon edhe bëhet afrohen, bëhet pjesë integrale, njerëzit duhen ta njohin, ta kuptojnë, ta ndjejnë. Në një zonë ngul këmbë te kjo që neve duhet punojmë më fort, sepse në Shqipëri
ka munguar 3 dita, mos harrojmë që 30 vjet ka qenë. Ideja është mos të ketë një aktivitet, një periudhë bosh e pastaj një aktivitet tjetër, që flërat e ndekun që njerëzit i harrojnë, atmosfera shuhet. Mjeshtrin e madh Agim Krajkën, që ka qenë deri në 70-ën, edhe çik më vonë, po i rezervuar me kompozime të drejtuara atëre, do të thonë çdo art bëhesh i drejtuar, do të thonë kjo traditë, mos themi që s'ka qenë fare, do të thonë Gaspar Turqia ka qenë, si më thënë, ajo generata e fundit që bërë ato dhe festivalin e fashën dhe më kur e kam dëgju në YouTube, jam çuditur, do të thonë ka qenë ai nivel, edhe pse autodidakt, po ka qenë nivel evropian të asaj periudhe. Pastaj u pres çdo gjë dhe vazhdoi, kështu që neve na duhet neve më shumë punë, që t'i servojmë popullit ose audiencës. Edhe filloi të shtresëzohet sepse terreni është edhe është i shkret. Çdo gjë është me traditë, domethënë duhet ta ndërtosh. Neve duhet ta ndërtojmë tani, e ta mbajmë fort, domethënë ta ndërtojmë e ta çojmë sa më shumë, sa më drejt për drejt. Sokol, më shumë aktivitete. Të mos ketë shumë hapësirë nga një aktivitet në aktivitetin tjetër. Është e mundur kjo gjë? Po ja, këtë kam menduar. Domethënë më një herë pas kësaj të rimarrim edhe ne pak veten, ndoshta po ky formacion mund të ta përshkallëzojmë, siç thash, mund të shkojmë Prishtinës këtë periudhë dhe më pas thash qëllimi jonë është dikush duhet ta përfaqësoj jashtë. Muzikën jazz. Jazzin në Shqipëri, po të përfaqësoj vendin tonë, ndoshta edhe me temat tona që ka shumë për të thënë, tek temat tona ka gjëra të bukura që ti përshtasin. Kështu që nuk më amendoj se do të ndrojë vend, po jo, se pastaj është live i natës. Domethënë një herë, dy herë është një praktikë, domethënë nuk ka rresht kur të qëndruar. Thjesht do koordinojmë të gjitha këto punën e publikut, pasionin ton, të gjitha duhen të vinë pak në vend në fakt. Edhe them se kjo punë e bër e katë nga mbrapa dhe ka për ta lënë, domethënë edhe më gjatë. Këtu gjë rastin të falenderoj dhe Uci Media sërish që dhe një post koncert prap po e diskutojmë si të thuash në sensin pozitiv dhe jo ta harrojmë dhe ta lëmë sepse është një vlerë që dhe ndër këto vlerat prap më kujtohet një emocion shumë i bukur i sallës në atë moment me zotin Krajka që gjem rastin ta përshëndesim nga ekrani ai ishte në sallë ishte surpriza e asaj nate për atë publik aty që ne ja kemi ofruar një mënyrë të re, atë një nga pjesët që ai e kam pasur më për zemër, sonet për veten, kompozim për në vitet 80 e ca një gjë tillë për Parashërbisin Makun ja kishte bërë në festivalin e det dhe versioni i dytë ja solëm ne në kuartet jazz, komplet gjë tjetër. U surprizuar? Dhe vet autori si thua është u surprizuar, po u krijua edhe një atmosferë shumë elektrizuese në sallë, sepse ai më pas erdhi te ne, u bashkuan me ne, aty dham lule dhe kështu dhe e ka përjetuar, e kemi përjetuar, domethënë aty kemi parë që çfarë është ringritja e një vlere, ringritja e një pasioni, një diçka dhe nëse pas ne do na vjera apo ne. Do kemi fuqi të luajmë, dikush do na kujtoj, të paktën merita të flas, jo të na kujtojnë më shumë. Pika referimi në historinë e muzikës. Legjenda e Friza Monikës, legjenda e kompozicionit, kuptohet, ka bërë përpjekje në fushën e muzikës jazz, kuptohet, përpjekje ngelen sepse ajo periudhë thash regjini nuk i dinte. Kishte vetëm përpjekje, nuk realizoheshin dot. Siç ishin zërat e spikatur, siç ishin kompozitorët dhe talentuar të asaj periudhe, sa krijoheshe ajo rruga, menjëherë pritej, nuk ndiheshe të merrte formë. Shumë, qëllimi ishte hapës. Ndërkohë që sot gjërat janë shumë të thjeshta. Çlirimi kufive mund të quhet. Ne kemi rënë tani rënje të lirë. Po, jemi në rënje të lirë. Kemi mundësi të eksperimentojmë, kemi mundësi të provojmë, kemi mundësi muzikë njëherë. Tash vetëm vullneta ajo çfarë tha edhe Emiliano, domthonë ai përkushtimi. Domethënë tani është koha të tregohet si thua se ka humbur edhe ajo ideja që dikur shikonim sportet ne, dikur shikonim atë produktin e filmave tani janë të vjetruar, po ata aktor, ajo lojë, ajo mjeshtri, gjitha këto janë si fryti punës. Ajo që ta e Emiliano, duhet të rivendosim krijimtarinë shqiptare, duhet fillojmë të krijojmë gjërat të vërteta, edhe sot. Duhet dalë tek më kryesorja, ajo çka është harruar nga ky komerc që ndoshta e ka smur pak mentalitetin e kësaj gjë të arriturit të gjërave shpejt. Gjërat arrihen me punë. Nuk ka gjë shpejt, ashtu si. Do më thëmë, kjo duhet jetë esenciale edhe për muzikantët, po për brezat e rinjë, në çdo fush të artit, ose si thuash edhe në shoqërinë tonë,
sepse jazzi, domethënë mund të lërë një tendencë mirë dhe në të shoqëri, të thonë në sensin pozitiv të rritjes nivelit. Po, absolutisht. Jo se kemi pasur, jo se kemi jo se nivelin jep një spunë të mirë, jep ato lloj stofi që i duhet një shoqëri e patjetër. Zgjon ato elemente të haruar që siç e përmenda vullnetin, fokushtimin, ndoshta kemi nevojë, më të ndjeshëm. Ndoshta kemi nevojë. Prandaj kemi nevojë për pak pasion, çu emocion, humanizëm, si i thon, se po përjetojmë kohët moderne, kohët e ftohta, që janë ndryshe. Kështu që le ta lëm teknologjinë të bëjë vetën çdo gjë, por njeriu ngelet njeri. Është e para kjo. Por si këto, ka edhe shumë element tjerë të kësaj kohe, pastaj që duhet vëmendje. Jo vetëm për muzikantët, por edhe për thashë për çdo fushë të artit, për çdo që i përkushtohet, duhet të mendohet që ta bëjmë me vlerë, ta bëjmë me përkushtim. Me përkushtim, jo me iden për të përfituar. Sokol Erion, Emiliano, faleminderit, Visarit faleminderit nga ekrani, atje ku është duke luajtur rock në këto momente, duke bërë muzikë për të gjithë ata që janë duke dëgjuar live. Dëgjoni jazz dhe të gjithë ata që janë muzikant luani jazz, jo vetëm për vete, por mbi të gjitha për shoqërinë. Të paktën një tentativë koncerti të cilit ne po i referohemi është e suksesshme deri tani. E kemi një CD jazz, mund të përfaqësohemi. Ideja është që kjo traditë të vijoj e të mos mbetet me kaq. Faleminderit edhe një herë. Ne kemi pritur. Natën e mirë të nderuar teleshikues. Rishihemi nesër në orën 23.